Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im, mirë se erdhët me një tjetër challenge. Sot gjithë ditën 24 orë nga mëngjesi deri mëngjesin e së nesërmes ose deri në darkë, nuk e di, do ta shikojmë, do ta mendojmë bashkë, do ta vendosim gjatë videos se si do ta bëjmë dhe se sa do ta zgjasim. Bazuar në dëshirën tuaj, do të konsumoj, do të haj vetëm ushqime ngjyrë jeshile. Kur i vendos këto challenge me ushqim, mendoj që janë të lehta. Por deri në momentin që unë shkoj në supermarket ose do më duhet të mendoj po tani çfarë do ha, po tani ku ta gjej këtë gjë në këtë ngjyrë me jeshile në videon e sotme. Nuk e di si do të shkoj, uroj çdo gjë të shkojë mirë, por unë do ta vendos veten edhe në ca sfida të tjera gjatë rrugës, si për shembull kam vendosur sot mos marr makinë, por të marr autobus edhe gjithë këtë aventurën mos ta bëjmë të gjithë në shtëpi, por ta bëjmë jashtë, domethënë unë do shkoj diku dhe do vijem në siklet për të porositur edhe ushqime ngjyrë jeshile, vetëm jeshile. Tani hajdeni me mua, bëjmë mëngjesin bashk, edhe se si do të shkoj dita, arrini këtu deri në fund të videos, se nuk e di as vetë se si do të shkoj, a do të vijem në vështirësi apo do ta bëj këtë gjë me shumë qejf edhe do kënaqem edhe unë bashkë me ju që shikoni vështirësitë e mia. Hajdeni. Menduat se mëngjesin do ta haja vetëm. Po, e menduat, e mendova edhe unë se isha vetëm deri në momentin që u bëra gati këtej të vi në kuzhinë dhe më ra dera dhe jam shumë e lumtur të risjell këtu te kanali im vllajin më të mirë të botë, më të mirë të botës. Më të mirë të botës. Se vetë imi nuk është. Ky është Klajdi dhe është vllai im më i miri në botë dhe më i bukur në botë. Më vjen shumë keq për të gjithë ju që keni vlezër, po për sytë e mi është më i bukur. Pa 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 pa. Ky është Klajdi nga Gjerma Australia. Gjerma Australia. Klajdi nuk ka qenë në Australi dhe nga dita që po të shkruaj më të rë, fanset. No, s'ka problem, mund të vazhdojmë. Si ka mundësi ky vllai im nuk më tregon fare me kë fletë dhe kë ka të dashur fare, fare nuk më tregon edhe nuk e di sa ka dashur tani. Gjithsesi, po thoja që nga dita që kemi bërë atë video, Klajdi pas një 3 muajve ka ikur në Gjermani. Do të thonë unë ja dolla, ja shtetin. Edhe tani është kthyer, do të ri këtu ca ditë. Dhe po planifikoj Australinë tani që të bëj gati terrenin për të ri do kangurët me Adisën. Po, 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 ta ngrosh pak zemrën. Atëherë, si jo motor shumë e mrekullueshme që jam për punën dhe mia, i thash po të qik të videoja ime, ta më gjesin bashk, edhe sot e di që e video po bëjon. Po pra, do gatujmë gjesin, apo jo? Jo, jo, do gatujmë gjesin, po video është që do të ham, po. Dhe do të pim, dhe do të gatuaj vetëm gjëra jeshile. Okej, okay. Okay? Okay. Që për më gjes, unë kam menduar avokado. Po, super, avokado dhe bëjon. Po, se e bërë shumë mirë tje. Okej, okay, filloj. Hajde. Një pjatë. Pse jo dy pjata, po një? Unë pëlqen kjo shumë, duket shumë interesante. Okej. Okay. Të gjithë pata si të dhurat. Dy avokado. Apo bëjmë një. Mos ta harxhot, lutem shumë se jete familja motrës. Mos i bjen sot. Kush e treta? Ose mund të bëjmë një. Do të thënë kush janë gjërat tjera jeshile që keti? Shumë e vështirë. Ka vetë atyre Doritos apo çajin ato jeshilat. Mos i trego të gjitha. Kemi dhe një spec. Shiko speci. Jo, sa bukur. Që të mbu serios se jemi video seriose, kemi challenge. Okej, okay, tani po do përdojmë dhe speci. Po përdojmë dhe speci. Po nuk kam që tjetër jeshile. Që mund të speci jeshile, pa dhe minimum. Pa kemi dhe një baj uliri jeshile. Super. Që do tjetër jeshile? Ja, kripa, në futër të fatë. Po jo, se e kripa në lejo të vim pak kripë. Kemi dhe një Nutella në gjyrë kafe. Ja, është ditë tjetër kjo. Avokado dhe speci jeshile. Po, edhe buk integrale, kafe në jeshile. Nuk mund ta do pa buk njerëz, ju lutem mbyllini sytë të bukat pak të minimumi. Po, janë një shile. Mendo që po, janë një shile, pa të kjusht. Apo jo? Ato janë një snack, pa i është një shile jashtë dhe kaf brënda. E po, pa të kjusht. Kjo është edhe kjo për mëgjesin, si dhe këtu, se, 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 kjo është një energy bar me fruta të ndryshme me paketim një stek jeshil, tani një ngjyrë jeshil. Okej. Okay. Hajde fillo avokado. Okej, okay, do avokado ti mona ti. Kam. Okej. Okay. Është i verë, po ka dhe limete quhet, limete, limon jeshil. Lime. Lime. Limetja, po limeti.
Kismet. Kismet e herën tjetër, duhet që të marrim limet, domethënë. Hajde, në mjepi luk. Ja, po kam lukën. Shumë mirë, unë tani. Mirë se erdhët në kuzhinën e zonjës Tefta. E përshëndesim nëse na dëgjon. Okej. Okay. Shralla jote me... me pastru. Edhe kjo është masa ime e preferuara për mëngjes, sidomos. Qëso në kraftë në mëngjes. Je lumë të gjatë qitë ditës. Very nice. Shumë shumë e mirë. Very nice. E presim të very nice. Qëfar nuk ju pëlqen të buri juaj? Burin, burin e ka very nice. Në TikTok, keni lënë njeri unë ideal për të pastruar avokadën. Okej, okay, hajde di të që rodi po. Avokadën e kemi gati, tani. Marrë një pjatë. Produkti më i preferuar i shqiptarëve është buka. Bukë të djeshme të hëvë? Që thu? Për sot e në? Së shak. Për që si është burë? Shë? Wow, që thu? Jo, ju kërkoj në djesë. Nga trova unë, kjo është buka i mendenju, që nuk e kam grën. Kjo të mendoj se kjo është buka preset më fajnë. Se për pak, unë du me shqipsen. Bëm di feta, unë nuk duam shumë se një fetë. Ja edhe mëngjesi me avokado, ngjyrë jeshile, gati. Urdhëroni. Po ta kam bërë bukur me kulturë, apo dhe ngjysh dorën atje. Ne hap, ndërko, mërë këtët madhe, se më pak dua. Në jo ishte me madhe. Ma i më njerë, gjithë. Jo, në pe. Po. Hajë, po shkje mërë madhe. A mund të ulemi të shtrojnë mëngjesin apo punë madhe? Jemi rahat këshu, jemi njerës punëtor, pip kafe, shpejt, shpejt, i kemë punë, nuk ulemi. Nuk është mirë. Tanko. Pëllë që të mos të hash, thot, se t'jap qik pije. Lux, pra, lux. Ja si e mban motra. Edhe pijen e kam jeshile dhe me pipa jeshile, të t'i vendosa dherë. Mirë se na erdhe, motër? Mirë se u gjetëm. Qaquni, qaquni, ma bëj shpin drit, drit, drit. Ziri se krete, që po hati, brapa? Ka marrë një qese me wafer, edhe po harë nuk ka problem ti, vazhdo me wafer, nuk ka momentin tim të supplementeve, tani. Ky është Deep Cleanse. Deep Cleanse është një produkt i cili vjen nga Amerika, edhe këtu në Shqipëri është i tregtuar nga Onovo Pharma, që është një shtëpi farmaceutike, e cila operon këtu në Shqipëri prej më shumë se 20 viteve. Edhe ujë këtu. Unë jo kam bërë unboxing në Instagram, po atë unboxing do të vendose edhe këtu në YouTube. Për t'ju treguar momentin e parë që më mbëriti produkte dhe i bëra një unboxing ASMR. Unë do t'a konsumoj tani sepse sugjerohet që të pihen 2 kapsula pas vaktit që kemi konsumuar një herë në ditë. Dua t'a bëj tani në mëngjes pas mëngjesit, nuk është dash herë, është ora 12:30, thuaj se drek, sepse më pas do dal edhe do t'jem jashtë, kështu që dua t'a mbaroj këtë gjë tani. Historinë time me aknet e dini shumë mirë edhe me problemet me fytyrën, me njollat edhe me paknajsitë mia dhe gjatë kohës ja kam treguar se çfarë bëj për të zgjidhur këto probleme. Dhe prandaj kam produktin tani, sepse më balancon hormonet, më rrit prodhimin e kolagenit, më balancon yndyrën në organizëm dhe më detoksifikon. Do me dhenë këto janë disa nga benefitet që ka ky produkt. Edhe pi 2 kapsula në ditë dhe zgjat 30 ditë, pra ka 60 copë brënda. Produkti zgjat 1 muaj dhe në këtë 1 muaj janë përfshirë 4 javë trajtim. Dhe fillon me javën e parë në të cilën ti ke një pastrim në organizëm edhe mund të kesh edhe dalje të akneve të reja në sipërfaqe të lëkurës. Në javën e dytë fillon në përtharje, kështu me radhë deri në zhduken dhe eliminimin e tyre. Ju duhet ta provoni dhe mund të konsultoheni edhe me vajzat e faqes siç kam bër unë, sepse çdo eksperiencë deri diku le të themi është individuale, por duke qenë se është një suplement vegan, unë kam vendosur që ta bëj pjesë rutinës time dhe ta konsumoj pas çdo vakti. Do marrim 2 copë tani bashkë. Tani çdo produkt duhet provuar, kështu që ju mund ta ndani eksperiencën tuaj. Se kam bërë në Instagram kur kam bërë postime që shumë prej jush e njihni si produkt. Unë ndërkohë vazhdoj se jeshile është, nuk po dal nga challenge sotëm. Dy duhar. Okej.
Sot është java ime e tretë që kam përdorur produktin edhe jam shumë e lumtur që nuk kam akne aktive në fytyrë dhe më duhet edhe një javë tjetër për ta përfunduar të gjithë paketimin këtu. Jemi gati të dalim, unë kam punë për të bërë. Ju hajdeni me mua, Klajdin e lëm këtu edhe e shojmë në darkë me siguri. Nuk do ikësh apo jo. Ndryshova veshjen, u kujtova që kam marrë këtë bluzën jeshile nga Zara edhe vesha. Mora edhe këtë çantën që e keni parë që e kam blerë në Oman, tani që isha së fundmi në dhjetor. Dhe mendoj që më shkon me shapka, po do t'ju atë rregoj pastaj. Gjithsesi, bëhemi gati, se nuk dua të bëhem vonë. Marrim një bateri shtesë, të si dihet, syzet edhe kuletën. Marrim edhe një listë flokësh, se mund na duhet nga vapa. Kam dhe ca lekë të vogla, ti kemi për në autobus. Nuk e di se ç'a do bëj sot, nuk e kuptoj do çfarë kam marr për sipër. Okej, këtu mund t'ja tregoj veshjen e plot, çanta, bluza, jeanset dhe shapkat. Syzet i ndryshova, mora këto roz, se më duken më të lehta. Ikim, fikim dritat, hapim derën. Edhe dalim. U çel si brenda. Mora dhe praktikën me vete. Në shkojmë bashkë në universitetin e ta dorëzojmë. Wow, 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 është 30 e ca gradë dhe nuk e di pse e pata këtë ide për të dalë si mollë jeshile rrugëve në këtë vapë, aq më tepër të marrë edhe autobusin. Përveç se po haj gjithë ditën ushqim ngjyrë jeshile, po jetoj një ditë sikurse kam jetuar në 9-vjeçare dhe gjimnaz, që shkoja në shkollë me autobus. E nuk shkoja vetëm në shkollë me autobus, po shkoja edhe në kurs anglishte, takoja edhe shoqet, nuk e di, bëja shumë aktivitete vetëm me autobus. Bija para dite nga shkolla, dilja dhe në pas dite. Gjithsesi këtë sakrifica, mendoj unë, më mirë më kanë bërë, më shumë kam mësuar, edhe më e pjekur më kanë bërë, sidomos për të vlerësuar lekun, është shumë e rëndësishme. Pak arrita të stacioni. Rita edhe nga autobusi, vazhdojnë aventura ime me vapën, por nuk ishin aq keq sa që kanë qënë autobusët, ishte më freskët, po gjithsesi këtu u djersita, që ecim jemi të Universitetit Tiranës dhe shkojmë tek ekonomiku dhe me praktikën time në dorë, të cilën ma ka firmosur motra. Për të gjithë ju që nuk e keni parë, ky është stadiumi e Albania. Ja dhe fakulteti ekonomisë, që ka marrë nga unë 3+2+2 vite shkollim nga jeta ime dhe një 3 vite punësim. Ta dorëzoj praktikën edhe ta mbyllim një herë mirë. Përsova praktikën dhe duhet të vi ta mbroj të enjten, ndërsa të premten është diploma. Kam ardhur në një restorant, jam vetëm unë këtu, dhe kjo zona edhe është shumë qetësim, edhe më duket shumë çuditshëm të flas me veten. Më kanë dhënë një menu, ndërkohë kam porositur një ujë, por unë dua të porosis diçka jeshile. Kam një kërkesë specifike, dua një pjatë jeshile. Mund të jetë pasta, sallat, si të doni ju. Kemi spinaqi. Po. Ajo dhe normalisht ka vegetale. Jeshile ju tesë me pastë, doni kasa të shkurtra të gjata. Po kemi çka çka energji, po metra me gjyra. Ja, besoj jo. Se ne përdorim pak pana të kësa e pasu, sa të jeshtë problemet. E bëra edhe porosinë ozo, të sikletit. Tani kam një pyetje, këto të dyja i soli lokali, nuk i porosita unë, vinë ndoshta me pjatën time, ose ndoshta vinë për çdo njeri, nuk e di pse erdhen. A lejohet t'i hau? Jo, ëh? Ara, faleminderit. Kjo është porosia, ne tani bashkë do t'ja heqim këto edhe pse ishin favorizim ndaj klientit. Falenderojmë shefin, por shefi nuk e di që ne sot kemi challenge. Duket shumë mirë në sy. Ne provojmë tani. Super mirë. Pasta ti mbarova dhe gjeni kush më ka shpëtuar nga vapa. Ku je? Ja ku jam. Tani, do më qosh në shtëpi, se unë nuk e di pse jura këti muhabeti që të hajë gjithë ditën jeshile dhe të dalë në vapë, përveç se të dorëzoj praktikën që mund të kisha bërë me skuter, dhe nuk e mora skuterin se tash okej, hajde po dalë edhe po filmoj, se nëse do t'je me skuter nuk mundem dot që ta mbaj kamerën, as telefon, as gjë. Mami si duke me këtë bluzën jeshile, se një kamariere, vajzë, më tha që nge bërë, ua, tha që nge bërë si bretkos.
Mua më duket të shkon shumë. Me të vetën ndoshta më komplimentoj, po më thava që i presi bretkas, shumë komplimenti bukur. Gjithsesi ishte dasha mirë se nuk është më shau. Po kështu dukemi, Jeshile. Tani ikim, sa është ora? Ora 5. Po të ndjek. Shikoni pak se çfarë kemi marrë për dark. Vazhdon dark ajon sorollat tet najër. Sinqerisht njerëz nuk gjeja dot asgjë, ka marr vetëm kastraveca. Kemi nga mëngjesi këtë që supozohet të hahet ose para pas palestre, nuk e di, për pak energji e kputi fare. Jo, ky vlog nuk e di. Këtë kemi të mbetur ende një spec, kemi marr një Fanta, edhe ky Doritos që ishte i mbetur këtu në shtëpi. Do thoni ju pse nuk morën ndonjë sallatë jeshile? Jo, nuk mora sallatë jeshile sepse ha sallatë jeshile çdo darkë. Unë u bë disa muaj që nuk e ha darkën në rënd, përveç se kur nuk jam në shtëpi që detyrohem për shembull të ha çfarë do konsumojnë njerëzit e tjerë. Dhe u përposha të gjëja në që, oh, më duket se kam marrë ndonjë jeshile. Gjithsesi, unë them që ju t'i mbyllni pak syt njerëz, ta mirë kuptoni Adisën, youtuberën tuaj që ju bën 2 video në javë, edhe të më lejoni që të ha nga Doritosi edhe pak kastravec sa për të thënë, dhe le ta shoqëroj me Fanta. Si me ndoni? Unë e di që do thoni po se ju ndoni dhe unë ju dua. Ha ti, vazhdo. Unë më bërë punë, kështu që të në ndoni. Qëfar arome. Patatina, do na ndash këtë? Ne duke ndarë mini Fantën. Duke ti ka marrë dhe Sprite. Kur Sprite e fit? Kam edhe gjysëm avokado që kam betur nga dreka. Unë mendoj që jemi okej të ulemi të shikojmë një film bashkë tani këtu me ushimin ton jeshil. Jeshil, ja ku e kemi dhe darkën ton jeshile, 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 zdoj që është jeshile dhe Fanta. Merim, kam edhe gota dhe ulemi. Po prit, para se kësaj videoje, TV fundi, ne kemi një punë shumë bukur për të bërë, kështu që kthejmë kamerën edhe ikim të këndi jon i preferuar. Edhe si që shikoni këtu e kam zhrushuar pak tabelën, e kam quajtur Quiz Star, personin që gjen quizin në çdo video, dhe kemi këtu Best Star Subscribers, edhe do të kemi 5. Fillojmë me fituesin e quizit. Pyetja ime ka qenë lidhur me udhtimin që do të bëjmë ne para Italisë, që do ta bëjmë për pak ditë, dhe e kanë gjetur faktikisht dy persona të tjerë, po kanë thënë ose ky shtet ose ky shteti tjetër, dhe unë nuk i marr dot përballë këto që japin dy opsione se nuk është e drejtë, kështu që ai person që e ka gjetur i pari se ku do të shkojmë ne është Petro Simoni, youtubera shqiptare, vjen, do të vi në Kosovë. Sa shumë e kam pritur këtë moment, edhe kur e them nuk e besoj dot, edhe uroj që na shkojë çdo gjë mirë sepse jemi nisur një herë në Kosovë, edhe nuk na kanë lejuar në doganë sepse ishte koha e Covid, edhe na duheshin vaksinat këto gjërat. Kështu që po, unë do të vi në Kosovë. Jam shumë e lumtur për këtë dhe me zi pres t'ju shoh të gjithëve në afër. Tani, Klajdi, me qenë ti këtu me mua dhe ke qenë pjesë e kësaj videos, hajde gjej rastësisht 5 persona që kanë qenë aktiv këtu te kanali im me komente. Thjerë gjyro kështu dhe ndalo diku. Hajde, jep një shpejt e shpejt. Përkën t'ilte. Tani? Tani, ka filluaj, po t'presi njerëzit. Po mos shiko, thje gjiro, okay. Kështu lartë poshtë e ndalo. Shiko mua, motrën të dhe bukurosh. Oh, okej. Okay. Dashuri tafa. Dashuri tafa e në emrin? Wow, okej. Okay. Thank you, dashuri. Dashuri tafa. Mos shiko. Okej. Okay. Artiola Agoli. Agoli, e cila ka shkruar koment e dyta, po komenti shkruan e para. Okej, okay, Artiola, thank you që e hap video ti me direkt të del. Ma thuj edhe një Artiola? Agoli. Vëshoj me të tretin? Po, okej, okay, ande gjithë ande. Ebi Duka. Ebi Duka? Okej, okay, vazhdo me katrën. A prit në shumë. Mikela. Bjemrin? Okej, okay, thank you Mikela. Vazhdo me pesën. Të përqe vete, a që? Rëpritje. Ha, kë kunda rëve? Rëpritje, rëpritje. Kun
ndalove se e shtype. Po prit ta bëj edhe një herë tash. Haj, bëje, iku fati asaj. Okej. Vazhdojmë me të pestën. Me pestën pra fundit. Ambërsira për në fund të shikojmë kush është ambërsira. Stop. Ha. Luna Perla. Luna Perla. Pse u vonove kaq? Ishte diku midis Luna Perla. Ok, vajza dhe quna, që keni qenë aktiv këtu te kanali im, faleminderit shumë nga zemra edhe ju që jeni të Kosovës. Wow, kemi pyetje në quiz të kësaj video, ku duhet komentoni pse do vim në Kosovë, cila është arsyeja, qa do bëj unë në Kosovë. E kam përshtypjen e dini gjithë, gjithsesi shkruajni poshtë edhe shumë dashuri për të gjithë ju, hërë thujnë e laf. Hërë laf, posë. Hërë laf. Ishte një knejsi shumë madhe që t'jem dhe njëherë bashkë me ju, bashkë me notat time, t'jem këtu në Shqipëri, edhe shpresoj që t'kemi sa më gjërë, sa më shumë gjërat bukra. Shpresoj që t'kemi sa më shumë gjërat bukra. Shpresoj që t'kemi sa më shumë gjërat bukra në bashkëtim. Nuk t'i krop këto, haroje. E është, haroje. Haroje, dhe shurim këto. Njerëz, nëse do një Klajdin prap në video, bëjeni edhe një koment kur të shkruani pse do shkoni në Kosovë, shkruani edhe një arsye pse Klajdin duhet ta kemi prap, edhe a duhet ta kemi prap, se po nuk e deshët, nuk e marrin prap. Ju bëj të gjithëve, edhe ti nuk e ku shkon, bëni një subscribe dhe like kësaj video dhe shihemi në video tjetër. Ciao.